jemi tashmë në pjesën e dytë të programit dhe veprat që ne prezantojmë i merë ofertuesi i parë. Janë 6 akuarele të përzidhura me shumë kujdes nga autori Qamil Prizreni me përmasa 50 dhe 35 cm në përmjet qëmimi 2000 euro të gjashta, pra shqitën grup. 6 portrete në fakt që simbolizojnë duhet thënë edhe këto veshje populore të cilat ndahen në disa kategori si dropulli, tirana, lungjëria, shkodra, qamëria, zadrima. Pra krahina të ndryshme, sigurisht që kjo është një vepër që na sjell motivet tona kombëtare shumë të dashura, identitetin ton, duhet thënë, por edhe larmishmërinë, pse jo, që përmban Shqipëria, pra shqiptarët, trevat tona në kostumet popullore, por edhe në shumë çka shoqëruar me këtë. Atëherë piktori Qamil Prizreni është i përfaqësuar për herë të parë në programin Artcam dhe ne kemi kënaqësinë që po ashtu gamën e artistëve tan ta plotësojmë edhe me një emër të ri. Ai ka lindur vitin 1938, ka një veprimtari dhe krimtari jo vetëm brenda Shqipërisë, por edhe jashtë saj, preferon kryesisht peizazhet, portretet, është një akuarelist i shkëlqyer, duhet thënë, dhe jo më kot ne e prezantojmë nëpërmjet akuarelit, ka dhënë një kontribut madh në historinë e artit shqiptar, ashtu sikur se ju mund të shihni edhe në këto tablo se sa e rëndësishëm është identifikimi, pra edhe shënjimi i vlerave më të rëndësishme kombëtare. Besoj që gjithë ata që kanë ndjekur prej videos Qamil Prizreni dallojnë me lehtësi që kjo është le të themi pena e tij, me lojën e ngjyrës, së dritave, etjerë, etjerë. Rikthehemi pra tek këto 6 akuarele. E përmenda e kanë shkruar, përveç se folklor Tirana, për shembull edhe firmën e Prizrenit, i kemi të 6 nga motive të ndryshme. Genci, e sillim për të parë apo jo? Qamil Prizreni është një artist shumë interesant, piktor shumë interesant, që personalisht kam një ndjesi shumë pozitive, aq më tepër që është një artist shumë i sinqert, marrëdhënie me të gjithë artistët e tjerë, në komunitet respektohet, ka një respekt shumë madh për Qamil Prizrenin, si një piktor serioz, i cili një farë mënyre, nuk do e përcaktoja piktor, por artist, në kuptim të plot fjalës, lindur në Tiranë, faktikisht, pa vërse kam vjenë Prizrenin, pasi janë të ardhur në vitet 20. A i mund të the pa frit një Tiranës autokton, lindur tek pazari i ri, por ana tjetër mos harrojmë që a i është pinjoll i një familje të madhe artistës, piktorës, duke mos harrojmë që vllai i tij më i madh është Namik Prizreni, që është ndoshta plakatisti më i mirë që ka arti vizual shqiptar, Hysen Devolli është kushëriri i tij i parë, mos harrojmë Shpend Benguar, Dian Devolli, pra janë një sër piktorës dhe e marrë me mend sa e vështirë mund të ketë qenë për të që të lundroj në ujra me një sër artistës që se cili ka një ego shumë fort, dhjetë artistës ka një ego shumë fort, dhe, po mund të them pa frikë që Qamil Prizreni ka arritur që tjetë një zë shumë interesant në ardhin vizual shqiptar, duke njërë shumë mirë kompozimet, do mund që ka bërë kompozimet mira, shumë mira, që është përfaqësuar për herë në ekspozitat që janë ndërtuar në Shqipëri, njohë shumë mirë peizazhet, portreteve, dhe së fundi dhe akuarelit. Mund të them pa frikë që familja Prizreni, bashkë me Hysenin, apo të gjithë, do mund janë akuarelist shumë të mirë, dhe madje kanë rivalizonin me njëri tjetërin kush ta bëjë më mirë akuarelin, dhe po ta shohim, pavarësisht se është një moshë madhe, është për t'u admiruar fakti që ai vazhdon akoma e hulumton të gjini, po në njëtën kohë dhe vazhdon vizaton dhe i ndërton duke munduar të zbërthej karakteret. Për shkakun te kostumi Tiranës, për shkakun është natyrisht, ai është një Tiranës autokton, do të pa frikë, ai e bën me të gjitha e ka bërë me dashuri, pa aty mundohet të zbërthej karakterin e Tiranës, që është duke vallëzuar me trëndafilët, mund të them që duket dhe ornamentet popullore, dhe këtu do bëja dhe një kompliment për ju jeton, pasi duket sikur veshin ja u ka ndërtuar gjyshja e ka bërë me grep, është një veshje bërë me grep, shpresoj që gjyshja ta ketë dizenjuar për ju të tërën. Dhe pasaj kalojmë dhe tek kostumet e tjera, për shkak të lungjërisë, ai mundohet ta zbërthej të gjithë kostumin me gjithë motivet, po të shohim këtu kemi me të pikturuara me shumë dashuri gjithë motivet. Gjenci, më falë, një pyetje kam këtu. A është akuareli një teknikë më e vështirë se pjesa tjetër, se shoh detajin edhe shoh trëndafilin që duket
krejti vërtet dhe real, kur mendojnë që është bërë me akuareli? Akuareli ka një vështirësi që gjithë e njohim, që nëse ti e ke vendosur ngjyrën, do ta kesh mirë menduar, pasi nuk ke shans që ta arrish për të ta ndryshosh. Pra duhet të jesh i qartë që momentin e parë. Dhe po shohim edhe këtu. Ai çfarë bën? Tenton edhe me pikat e akuarelit, duke hedhur paksa penelin për ta balancuar kompozimin, që tregon që është një artist me një koshencë estetike shumë të mirë. Ndërkohë që po ti shohim, mundohet që të vendosë edhe peizazhin në vendet e caktuara kur është në funksion të kostumit që ai ka dashur të përfaqësojë. Dhe mund të them pa frikë, këto janë 6 akuarela që janë bërë me shumë dashuri. Dhe mund të them që janë të tëra, ton kushdo që është interesuar, ti ket këto 6 mund të ketë në një zyrë, në një ambient që ose dhe shi që të rritë të gjitha bashkë për një simfoni të veshjeve popullore shqiptare, që ndoshta dhe për brezat e arshëm do të ishte shumë frytëdhënëse, për arsye sepse është një dëshmi direkte e zbërthimit të kostumeve popullore, gjë që Namik Prezeni për herë ka bërë me dashuri. Qamili, më falë. Qamili e elaboron me shumë dashuri, mund themi prej shumë vitesh, dhe merë dhe të një kujo kishme folklorin, po me gojdhëna tjeronëse. E drejt, edhe në fakt është ajo që thamë, një kontribuës e zakonshëm në historinë artit shqiptar, por edhe ju të dashur koleksionisti, po në dishtin tani, jenë ju ataj që po ashtu në përmjet investimit në art, mbani gjallë historinë artit shqiptar. Dhe për këta arsye, unë do të thoja që është shumë e rëndësishme që veprat të tila, pra kryesisht e sa agenci që mund të rinë mirë brënda një interieri, por për posë kësaj, jam e bindur që për gjdo koleksionist janë edhe më signifikante. Nga nga tjetër, Qamil Prizreni përkthehet në përmjet një stilimi sa naiv, aq edhe artistiko simbolik me ngjyrat të ndezura, duke i veshur ato në petkun e vërtetësisë ndjenjës, ka kompozime shumë të bukura, sigurisht në përmjet një mozaiku, ku ai trajton tema nga më të ndryshmet, por edhe të gërshetuara me mjeshtëri artistike, duke kryuar një profil artistik profesional. Kjo që po shikoni ju tani duhet të jetë zadrimoria, pra një portret nga ajo krahin, por sigurisht ajo që ka është më rëndësishme në këto portrete, përveç imazhit që ju shihni, pra tiparëve të theksuara karakteriale në çdo portret të caktuar, është mbi të gjitha veshja. Elsa, ku e gjen veten ti më shumë nga këto të gjashta? Interesante. Bëhet diçka që mund të ketë lidhje edhe me prejardhjen tënde. Unë nuk e di nga unë jam Dibrane, më thënë. Dibrane. Nuk e di nëse ka, nuk besoj të ketë një veshje. Po unë e shoh këtu, më bën shumë përshtypje kjo e para. Aji detaj të rëndafilit më pëlqeu shumë, dhe një element tjetër, ndoshtë agenci na e shpjegon dhe na e detajon, se mua më bëm për shtype që aji nuk e mbyll pikturën. Dua të them, duket sikur të gjithë krijimin e vendos në një sfond të bardhë, po pa e shtrirë të gjithën, si që mund t'jemi mësuar për shumbull të pjesa ku aji përfshin natyrë ose gjelbërim, pra nuk shkon për te, nuk e qonë, i lë shumë vend imaginatës, a është të qëllim shumë agenci? Ja, i ka bërë, po të shumë është të dy gjashta, përveç të portreti, a i mundohet në t'i japim më tepër si etyde dhe studime etnografike. Dhe për këta arsye, a i nuk e prek në të gjithë pjesët, nuk e kornizon si që bërë rasin e pejsajët, për shumë që e jep plotëson tërë, por në jep të fragmentuar për të mbajtur dhe akoma më të freskët, pra të përtruajtur freskin e veprës që na ofron. Ju falenderoj shumë. Dërko që unë do bëja dhe ishte tjetër që besoj që kur të bëhet një libër i ri për personajët e qytetit të Tiranës, që i bën i njohuri Demreli, do të shpresoj që dhe Qamil Prizreni të jetë një nga figurat përfaqësuese të Tiranës. E drejt, pa tjetër, një Tiranës që më së miri e ka treguar të edhe me krijimtarinë e tij artistike. Unë falenderoj Elsa, më merrin për prezencën e vetë dhe për poezinë kaq të bukur.